Prinderit e Migenes marrin në shtëpi dy fëmijë të mitur, kryqëve u mbyllin derën. Dy ditë më parë, 37-vjeçaria Migena Kodra Sinani mbeti viktim pasi u qëllua me armë zjarri nga kunati I saj, Roland Sinani, teksa ajo ishte në gjumë bashkë me fëmijën 2 vjeç, ndërsa la pas fëmijët e mitur 2 dhe 4 vjeçar. Mësohet se derisa gjykata të vendosë çfarë do të ndodhë me dy të vegjlit, ata do të jenë në përkujdesjen e dajës dhe gjyshërve të tyre, pranë prindërve të 37-vjeçares në fshatin Dajas në Lundër. Familjarët e Migenes vijojnë të presin njerëz për ngushëllime, për ta bashkëshorti Migenes Erion Sinani nuk ka lidhje me ngjarjen, por qëndron ndryshe situata me prindërit e tij.